a mërë bajrë. Qëka me ta kalë zemrën, qësh me ke kalë edhe ti mu. Me marë një shtat e dvet Nuk kam motër as vlav Nuk kam nane as baba Zdi qka vaju ne shkreta Esh me ran lumë se Vën jeta Mal, nuk pas në njëheq? Mirë, po këna ishe. E pas ke zonin, si që kjo pushë ka jetë. Nuk ja kam një zonin pushkës tane. Ami mu se i drejtoj unë e teshat. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që më ndihmove. Unë do na më shku me i tërë teshat, sa është ende herët. Vesë. Kur ishtë një pi vogël, sa arë që vi kime nejtë, mërësha me veti, e veshim këtu me në zonë peshku. Kur kaloj këndej pari, nuk kam të qep me ndalë. Se mërë mali shumë për to. Po kur të pashti ju nale. U bo ko që ma kanë vra nipin. U më qelë sabaj, pa ko për gjunë. E pse e vranë? Rëzëve. Daj, Gjuri, s'pa s'ka pesh pësë. Daj, bre. Hajde, shku këshure, ati më s'ka në zonë e sen. Ma shumë, ma shumë, hajde, hop. Po nëzojmë pesh ka përshkojmë shpi. Në zënë e mo. Hajde, hajde, gjuje më nalë. Qajo. O, të lumë të dojës. Hajde. Hajde. Në zënë e mo. Hajde, gjuje më nalë.
Ajo. Ata që e vran tan kinse me pahir, kinse ki gjuetari që ka gjujt për pjet, për i me kalzu shokve ti se ku ndodhët. Qysh i tregove motrës e thandrit tan për nipin e vran? Më mirë me pas vra mua dit se që e vrajtë në atë. Varosa. E mora dhe varosa pa e kalzu kërkujt. Atë dit. Ja nisi një bor. Frynte një ere fort. Që veç sa nuk më shtini në dhej me hezë dhe mu. E që besa hiq keq nuk ishbo. Atë dit. U mundova me gjithë forcë e me shtinë dhe i bardhin, nipin tem. Nuk mora besë prej kërkujt që me qutë vdekën me vëros të shpia vet. Bora mbuloj varin e pani bardh, ashtu se jam rriti. Jam rënda ti në atë grupë, rater, ashtu si gjithë jetës temë. E shkreta nane, babë. Masnej, dhe Andres, pahitoj ke kurqysh me vdekin e djalit. Po veç hatërin ma ka shumë, si me qasi që jem. Se ka pas drejt, edhe me mlip, gjak borç. E motra, mo kur nuk bo ma mirë. Edhe dhondri. Edhe motra dëshin me dit me pa gjenazë. Masa zat. Shumë e randë. Doj, Gjurje, s'pas ka përshë, së. Më shumë, bajde, hop. Do nëzëm përshë ka përshkojmë shpi. Nëzën e mo. Gjenazë, si shpas prishit që. Si qysh e kësha shti në dheja dit. Dhe ndre e mor. E varosin ka tonë dvetë. Dhe nuk kërkoj hak? Jo. Dhe ndre? Jo. Nipit që vratë e dajtë. A gjak, duhet me marrë daja, se a i ka marrë pi shpijës vetë, se ka marrë pesë zotit. Më lutë mos me vra.
Pa nuk e kam vrau në nipin tënd. Me të drejtë nuk i besova fort, derisa më tha që e kish pa bajrën të ik me pushë për katon. E mos një kohë edhe ai vete ka pas pranu. Bajrën e kam fqin shumë të afër. Dhe gjithë ma duk njëri që diqëm, po kam menu që nuk i ban dam as kujt, është gjaktar, po s'kafshve tegra në mal. Po e maj men një kohë që u hup edhe nuk viken shpi. Edhe krejtë thëshin që ka vra nipin tëndë. Edhe që shtu dul. Për dit gruja e bajrës edhe djali e prishin në borë. Pa i nuk vike. Ashtë e vërtet që ka ndodhë diçka me djalin e tia, po? Ku e keni këtë fjallë? Nuk e di, ashtu u folken katon. Një dit, nipi jem edhe djali bajrës kanë të lujt ashtu në borë të unë. Dhe... Ma ve lishor! Lishor! Kjo! I kish paston babës vetë se e kam rrej. Babi, a Xhamal ma ka shkull peshin. Kush? A Xhamal. A Xhamal, pse? Se di. Hes, hyp lart. Hyp! Pis. Nuk është fajot. Fëmija asnjëherë nuk kalzon drejt. E ka bo prej natit madh. Edhe baba e vetë u pesmit keq. Kjo po m'han më shumë, po m'gërym për mrena. Se po thom vetë me veti, do shta më smja pas shkull vesht, ati pise e dit, sot e kisha nipin gjallë. Po... A me njëhere ka vra atë dita? Po... A dit i bërtita nipit. E ta është mësë shumë o të nejtë me to. Puna fëmive. Edhe më luti me dalë këtu për peshkë. E mora. Kanë qef fëmijat e dajtë, se edhe unë kur kam qeni vogli, kam pas qef në shkut e dajtë. Zotit një moftë. E di që nuk e ki letë. Unë po shkoj se po më grinë teshat. Vesë. Ti mund është me mdimu? Jo. Nuk kam qefun me u përzi në këta pun. Unë e reja me dhe nuk më takon me hy në këta mes. Nuk po të kërkoj shumë ves. Veç me më tregu kur del bajra prej shpis, që unë me i nëzon pritë. Kur gjo ma shumë. Pa, pak po të do këta. Unë nuk kam me e ba me zivirin kur. Ves, nuk është kjo me zivir. Po është një ndërë që ta kisha ditë për sa t'jem gjallë. Ves, prit dhe qpak.
faleminderit. Edhe në barkë mishtine. Hajde. Jo, nuk po vi. Unë vetëm erdha me thanë që... Së më renda se... Kejnë këtë ku? Dola prej shpis. Aha. Pse? Më diken mendje. Ajo biseda që e patëm sot të lumi. A tu të rënteshat? Më falë që tash se nuk mune me ndimu. Nuk ka problem, jo. Menova që edhe thash me vete nëse bëj mirë, e m'del keq. Nuk po kuptoj ka pesil këtë mohabet. Mos po do me thonë që bajra ka dalë pi shpis. Jo, unë vetë shumë erdha me të ndimu. Nuk kam nevoj për ndimu në tane. Ti unë që t'ka me t'hatri, se u sola pak keq me ty sot, po t'u është me m'kuptu se dhe unë nuk e kam letë. Nuk është dashtë martë. Po më përze? Jo, nuk po t'përza. Ti është... Nuk kam nevoj për ty.
Unë të të njoftë ka menu që je njëri i mirë dhe njëri i drejtë. Për ne mora guximin për martë këtu. Po, nuk mendova që kemi në prikë kështu. Irani nëse nuk e dëne një, se që shka me ndimua, atëherë unë po shkoj. Prit. Qysh do me mdimu? Duash me ma dhanë fjallën e besën, që kërkujt nuk jem me përmend. Edhe nuk kema përzi emrin tem këtë bela. Nga ves, ta jap fjallën e burrit, se emrit edhe i familjes tënde, nuk kanë më përzi këtë bela. E menova, kur bajra del për shpis, unë e qesë qarqafin e bardh në gardin tonë. E ti kur e shef qarqafin e bardh, e din që bajra ka dalë. Del para dyrve tua edhe e shef shpinë tonë. Mire, pas ke me ndu? Unë do të me shku. A mirë të për cilë? Jo, jo, nuk bërë me na pa bashkë. Mire, ki? Mirë meq. Natë mirë. Çoğu çoğu din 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 din
Qore, qo Qo djalo Qo më i miri Dajës A u shlirove se e brave? Që ndore haku në nipit? Apo një është ma burë? E kom ditë, e kom ditë, e kom ditë. Qka? Ti ke folë, ti ke folë. Unë, vesë, qka ki fjallën? Ti ke kalzun ka tëndë, që unë t'kam dregu, se kur po del bajra, pe shpije. Jo, vesë. Familia Bajrës veçdishojnë juve, si ku ishi i të parë. Ata kanë thonë që kanë me në vra neve. Kur ju kanë thonë? Ka një javë. A nuk ardhë paria, ka tunit mjë kalzu? Që ka me kalzu? Që nuk kena besë, ma? Në besë. Në ka thalit më smerë zjarë. A ditë, kur ti e ke qitë, a që shafin e bardhë në ngardhë. Ju në gjaqeta, baca durak. Të gjaqeta. Si e? Mirë, mirë, që. Oh. Si po kalu? Mirë, mirë. Shka të soldi këndej, u bajro. Erda me ma kry një pun. Aha. E di, e di. Jo. Jo, jo, bajro. Njëherë jam përzi me burat. Edhe mor nuk përzina për nga të resët tua. Për pak deshën të më vrasin. Edhe mo... Për ty nuk kërkoj besë. Pse? Kush ka dash me të vra? Nuk po të marrë vesh durak. Jeri shkurt, të rego. Pse ke ardhë? Ti e din se jenë bela dhe nuk guzon me dal jashtë. E di. E di. E din. Po mali, mi ka qërru sy të burë. Uf. Malli ti ka që rruë sytë. Mall kanë krejtë, kanë mall e mërzi. Po këte u dasht me mendu mirë e mirë mendu gishtin. A e din se nuk ka ma kesh se belaja. Jo veç për ti, po për krejtë familjen tanë dhe jo bajrë. Ajo që u ba, u ba. S'kemi që bëjmë, s'kretë pas. Të regonë të thesh për shka ke ardhë. As shejtanit mos e pafsha mshel. Po, erda me ta kërku Samarin. Samarin? Po. Shkë përduhet Samari? Du me dalë. Du me i pa miqët. Dërën me i pa miqët? Po. Ti më duket të pa skandal. E di. Po du me shku. Ani, shko, për ndëgjo, Samarin, kësaj radhe për ta japë, për besë për ty, kur nuk lipi më, kuptove? Nuk erdha me të kërku besë prej te, o burë, erdha me të kërku Samarin e kalit, jep ma dhe hecëm. Ikë, merë Samarin edhe ikë. Ta kthej, një dit, se t'jesh ashnosh e gjallë. Hajt, u dhëmë barë. Mirë mbeq. Zoti ti rujt men të rëburë. Ti? Unë qova fjallë të paria gjace. E i thash sa dit, bajra e ka lypë Samarin durakit. Me sytë mi e kam pa. Ves, durakin e një kërka tundi. Po bajra nuk e kish pas njohë të bashmirë. Ti ka bela tjetër. Shhh.
Pse? Pse? Se të kam dhënë fjallin ves, të kam dhënë fjallin e burrit, se ti, emriot, familia jote s'kam më prezin, këtë bela. Po pse? Pse? Se du! Oh, hey, hey. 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 Hey,